Një? Dorën bukur, dukur. Bukur. Po prit prama, hajt. Qa të pres? Dorën jep i jet. E pritës t'ikën treni, 2 sekunde. Jep i jet. Jo, unë një ti 50 më apa. Kam thënë, jo 100 lafe, hajde. 7, 8. 1, 2, hec. 2, kryq, zim, rotullor. Pam, hec. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pozët, mirë, këmbët, këmbët, këmbët. Dorën? Këto? Po, kjo. Pam. Shko pra bukur. Këto. Ajo, bravo. Hec. Hapu. Hec. Pam. Tak, lartë, mos qif poshtë. Pe? Pum. Hec. Këto, ke? Ajo. Ma, ajo dora që vdekur. Disë pas. Në njëzë që dhe qirinë? Po ti the pra, ajo dora që vdekur. Po e vdekur pra të kam thonë, duhet marri jetë edhe thoi. Edhe thoi do jetë. Jeni shumë artista, jo për zëllë, nuk duke. Jeni shumë artista në shpirt, nuk e kuptoj si si me rjetë thoi, lusë. Ti artista në zëllë dhe në shpirt. Hajde, Silvestre. Kur këndon ti... Po, po mi pa japë që... A i hapë gishtët i kontrakton? Po, vajt nga kënga. Atere dhe kërcimi këshu është, kontraktohet okay, dojë. Hajde ta kontraktohet që gishtin. Me ndosë sigur po këno. Po fillo me jetë. Në qmini më vetëm lafe, vetëm qajt më rëvësot ti... Jo, ma nuk u qava, unë jam shumë lundë të shumë kërën ti. Më këndon e nëgjë, interpreton, o, me ndjej. A interpreton me ndjej. Po që e si pilaf, pra, kur, po këndon? Po mi më ti kur këndon nuk jetë së më shumë. Jo, sigur është si një shet, stak, pa. Rri dhe me stativ të mdorë. Po, po, nuk rri është se të shëtik shumë. Unë po ti mitoj aty. E, po, si pipa, hajde aty tani. Mirë, hajde, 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 ti japë që kjetë këti gishtë se më t'i një pra. Ape dorë. Këtu, këtu, ka mirë. Këshu, ka më stil. Poshtë. Këtu. Poshtë. Që të kam thonë, as lartë as poshtë. Mes, një disë. Një disë. Në duket mua, po ka një pesashe që s'duhet, nuk kemi këtoj emisionin. A, dorë, na, fenderi, lafe, më bo, bo, bo. Hartim, hartim. Që të duhet? E bërë qërqaf, hec. Prit më sërve, pritëm hodhë. 7, 8, hapat para. A, po kam hapat para, okej, okay, hajde. Këtu? Hec. Pa, 2, 3, 4, pa. Këtu. Majqë. Jo, këtu. Hej, përshëndetit të gjithve, unë jam Enxhena Sufi. Nëse dëshironi të shihni më shumë video nga Dancing with the Stars Albania, klikoni në linkun këtu dhe mos harroni, bëni subscribe në kanalin e Top Channel në YouTube. Ja, këtu.